Në përfundim të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2013, Alianca kundër importit të plerave, AKIP, i kërkon qeverisjes aktuale transicionale që, deri në momentin që mbyll funksionimin e saj, të mos miratoj asnjë leje për import të mbetjeve në Republikën e Shqipërisë. Në kushtet e reja politike, mendojmë se dhënja e lejeve për importin e mbetjeve bie ndesh me vullnetin e shprehur nga elektorati. Alianca është gjithmonë me të njëjtin qëllim, ndalimin e importit të plerave në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht se kush është në pushtet. Është me interes të gjithë publikut që të zbatohet ky angazhim politik që është marrë dhe të shmangim kryeni një referendumi i cili natyrisht ka dhe kosta për të mbajtur, është dhe një periudhë vështirë dhe do ta komplikonte shumë më tepër situatën. Por megjithatë, ajo që ne jemi të sigurt është që në vijim importi i plerave nuk do të ndodhi në Shqipëri.